E ajo e cila depërton Shejtani ma shpejt në zemrën e birit Ademit janë sid dhe huna. Prat në tregon për nga meri sallallahu alaihi sallam se shejtani pushon në thellësin e hunës. Shejtani pushon në thellësin e hunës. Dhe ka thonë djetarë pëse bash në hunë, ka thonë për shkak se hunëm ka lidhë shmëri me tërurin dhe me onë të vezveseve të ti e ban njerju që ta ndërën ondra të këshia që ta mërzit dhe ta pikëllon zemrën e birit Ademit. E nëse pikëllohat zemrë e birit Ademit, ash viktima ma e let e shejtani. Pra leo të ndërshëm, shejtani ashtë që pushon në vrimat e hunës, ka thonë djetarë jo të gjdo kush, po këte ka ta që nuk e fortifikojnë vetën e tire ku të binë me fjejtë. Pat, ashtë e fështirë dhe e pamundur, që njerëju të ndronë ondra të mira, për deri sa shejtani poshon në thelsin e hunë në sëti. Pat, thot pejgamberi Allah, nëse ngritë në mëngjes, thot dhe mirë një avdes, shpërlan e hunën mirë dhe frinë e mirë, nga se shejtani poshon në thelsin e hunës.